katastrofën NATO-s ofendon viktimat që i ka shkaktuar vetë regjimi i Miloševićit. Teçi. Serbia është shtet që kur nuk është ballafaquar me të kryuarën e saj gjenocidale. Është një shtet i cili ka kryer gjenocid, është një shtet i cili ka kryer krime kundër njerëzimit dhe është një shtet i cili ka kryer krime lufte dhe akoma fle mbi varreza masive. Kështu që më lejoni ta them troq. Kushdo që e konsideron Serbinë si shtet që është afër NATO-s, nuk e ofendon vetëm çdo shtet demokratik që po bën hapa konkret drejt antarësimit në NATO, por njëkohësisht është duke i ofenduar edhe viktimat e Serbisë së Miloševićit, e cila është njëjtë sot siç ka qenë edhe para disa dekadave. Që deklarata e presidentes Osmani, pajtoni me këtë qëndrim, zoti Matoshi? Deklarat ma të pamotun, edhe ma... Qësh me qujtë, be? Bole qujtë, pamotun. Qësh me qujtë, be? Qësh ma president ja shtetit me full kësi... Halo më dhe në qështë? Kjo, anglisht, na që këshu në film, ma kënoj e din e kanë një shpejet mije, po na se përduhe ma to përhirt etikës. Kjo është një fjali e cila dëshmon munges leadershipi, munges vizioni, munges dije për politikën dhe diplomacin, sepse presidentet dhe diplomatet, sepse jo më falë, me kushtetut, që ta shdo vje aty, me kushtetut në Republikës presidentë ja e prezenton vendin, shtetin, në marronin të kontare. Po? Dhe në kjo diplomatën, thelë, kjo diplomatë, dhe me hiti në fesatë, me hi në mosmarveshje, me plëdhu mosmarveshje, pa arsye, në mund është nonsens, sepse e para, Christopher Hill nuk guxon dhe nuk mundet një zyrtar amerikan me fol kryen veti. Politika diplomatike, koleg, dashën bëhen në shpinë e bardhë. Nuk bëhen në Beograd. E para. E dyta, që kjo zoj e din, nëse e din AKI-ja, se këto e kanë obligim me qura për të ditë bazitore, që Christopher Hill jo ka dhonë informatën për Banska. Me stafin e ti, normalisht. Me stafin e ti që është edhe i sigurisë. Se këta kanë qenë gjumë, krejtë. Populli Kosovës du të me ditë që ta njerë gjënë konë të fjetë që kanë atër kërë kanë dohët Banjsko. Christopher Hill u konë i qutë. Me aparatën e ti. E dyta, problemi është që logikisht, kjo asë politikëve nuk është ma, teknikisht Serbia është ma ngatë NATO-së. Dhe këto së në lunë tërpi, orë që nga viti 2006, pjesë e partneritet më përqe me NATO-n. Ushtrime, ushtria sërbe po bënë, në tre vjetën e fundit i ka bënë bi 10 ushtrime me ushtrinë Amerikane, me Marinësa. E treta, probleme është, kush mëre pe shonë Christopher Hillin? Po vjus asë ishë presidente pa Christopher Hillin. Asë Halili si ishë që të sonte. Se ishtë në përsharës, në kom përqendrimit atje kësha përfundu. A i një mërë normal, a i një mërë normal ta njerës. Kujna rë të i kalëzu kjo? Kujna është një presidente? Një presidente cila o juriste me sa di me profesion. Është juriste diplomuar, po. Më së me dit, e diplomuar, ma të më të diplomuar. Pa ndirëm se e redaktore pas të më apitit. Një zoj e cila...